Ka provoj mirë shumë me qumë. Ka më në pyrë që qep. I të posh. Që ke bënë i gjoshën jetë? Mirë, nuk mund të shash një të kërë një të po të kisim parë, nuk do atë një nga botë shu. Me qeni? Po të që shkojnë me supostin? Je pa kërë jetër ti që shë më të ta. Këtë bërë një një një. O që lage? Po nuk jam zhurë, më jam gotë. Kemi qupë një, ku kemi qupë? Nardi! Dhe një zë vëngon nga lumi. Nardi, ku je? Në Shkodër. Arti, no politics. Ngreju dhe birëni, korni dhe shtypeni. Po, ka të nardë në punëtor, që nga Shkodra e qërë në nërë! Ky program mundësohet nga... Vodafone, sponsor general.